500 vatra zjarri ka shënuar deri tani kjo verë në vendin tonë të ndihmuara edhe nga i nxehti. 3 persona kanë humbur jetën ndërsa mbi 20.000 hektarë janë shkrumbuar. Numrin më të madh të vatrave ka pasur Vlora, Shkodra, Fieri dhe Gjirokastra. Mbi 100.000 vizitorë kanë numëruar këtë vit Përmeti, një nga qytetet më të kërkuara të Juglindjes për vizitorët vendas dhe të huaj. Nga çdo fshat gjen nga një bujtim ku më të frekuentuara janë banjat termale të Bënjës dhe lumi i Vjosës. Gazeta e njohur britanike The Times i kushton vëmendje turizmit shqiptar duke e quajtur vendin tonë një kënd ende të pasbuluar të Mesdheut. Veçohet bregdeti i jugut, por edhe shtigjet që ofrojnë një panoramë unike për ecje në këmbë. Ashtu si në të gjithë Europën, edhe në Shqipëri kjo verë shënoi një rritje të ndjeshme të infeksioneve respiratore që janë të zakonshme për dimrin. Mjekët thonë se në 90% të rasteve të prekurit janë me Covid, por që e kalojnë me simptomat lehta. Afro 100 palestinez humbën jetën dhe tjetra të tjerë u plagosën nga një sulm ajror i ushtrisë izraelite në Gaza. Tel Avivi tha se goditi një bazë ekstremistësh, ndërsa sipas Hamasit ajo ishte një shkollë që strehonte të shpërngulurit e luftës. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes. Këto janë lajmet e orës 19:30. Do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. 500 vatra zjarri ka shënuar deri tani kjo verë në vendin tonë, që janë ndihmuar edhe për shkak të nxehtit të zgjatur. 3 persona kanë humbur jetën, ndërsa mbi 20.000 hektarë janë shkrumbuar nga flakët, ku numrin më të madh të vatrave e kanë patur qytete si Vlora, Shkodra, Fieri dhe Gjirokastra. Kjo verë, ashtu si vetë temperaturat, ka rezultuar mjaft e nxehtë edhe për situatën me zjarret në vend. Autoritetet thonë se janë përballur me rreth 500 vatra zjarri nga veriu në jug. Sipas Agjencisë Kombëtare të Mbrojtjes Civile, numrin më të lartë të zjarreve të raportuara e ka prefektura e Vlorës me 93 zjarre, e ndjekur nga Shkodra me 87 zjarre, Fieri me 66 dhe Gjirokastra me 46. Dëmet më të mëdha janë shkaktuar në mjedis, pasi të dhënat paraprake tregojnë se është djegur dhe përshkruar nga flakët rreth 20.000 hektar tokë. Duke krahasuar me vitin 2023, sigurisht ka patur një shtim të vatrave të zjarrit, kjo edhe si pasojë temperaturave të lartë. Kryesisht vatrat e zjarrit kanë qenë në zona me shkurrë ose kullota. Temperaturat e larta vetëm kanë favorizuar përhapjen e flakëve në vend, pasi zjarrvënjet e qëllimshme dhe ato nga pagujdesia janë shkaku kryesor i rënjes së tyre. Zjarrit janë shkaktuar nga dora e njerëzit, qofshin ato qëllimshme apo qofshin ato nga pagujdesia. Zakonisht në shkurrë dhe kullote këto dëme, këto zjarre shkaktohen nga barinë, të cilët i djegin kullotat për të bërë të mundur që të rigjenerohet bari. Nga ndezja e zjarreve të qëllimshme, fatkeqësisht këtë vit janë regjistruar 3 humbje jete, specifikisht në Fier, Burrel dhe rasti më i fundit këtë të shtunë në Suk. Kanë ndjekur mbetjet kulturore bujqësore dhe si pasoj janë asfiksuar. Dëmet banesa për shkak të zjarreve masive që vinë nga zjarret në pyje, kemi patur vetëm një rast në Mirditë dhe një rast që kemi patur në Shënqin. Në 24 orët e fundit janë raportuar 27 vatra zjarri, nga të cilat 7 janë ende aktive. Ndërkaq temperaturat e larta të muajit gusht vijojnë të rrezikojnë përhapjen apo shtimin e vatrave të zjarreve në vend. Instituti i Gjeoshkencave njofton se sot dhe nesër ka një nivel rreziku të lartë për zjarre në pyje në 9 qarqe të vendit, specifikisht në Shkodër, Lezhë, Durrës, Tiranë, Elbasan, Fier, Berat, Vlorë dhe Gjirokastër. Temperaturat maksimale këtë fundjavë pritet të shkojnë deri në 38 gradë Celsius për shkak të një vale afrikane ku është përfshirë vendi ynë. I nxehti pritet të largohet vetëm pas 15 gushtit. Vera e nxehtë e këtij viti ka krijuar edhe në Greqi një situatë alarmante nga zjarret, ku janë regjistruar mbi 2000 vatra në të gjithë vendin. Ngroja globale ka favorizuar zjarre edhe në pyjet e Amazonës, pavarësisht se atje është mesi i stinës së dimrit. Edhe këtë verë, ashtu si ato të viteve të fundit, Greqia po përballet me një situatë të vështirë nga zjarret.
Mbi 2000 vatra janë regjistruar deri më tani gjatë këtij sezoni të nxehtit në të gjithë vendin. Vatra më e fundit është ajo e ishullit jugor të Kretës që shpërtheu të njëjtën. Flakët e mëdha detyruan autoritetet të evakuojnë banorët e 8 fshatrave malor të rrezikuar nga flakët. 250 zjarfikës vendas, por edhe nga Athina dhe qytete të tjera, janë angazhuar për të vënë nën kontroll zjarret që favorizohen nga temperaturat e larta dhe errat e forta, duke krijuar edhe shqetësime për mijëra turistë huaj që vizitojnë ashtu si çdo vit këtë ishull. Ndërsa në Brazil, zjarre masive të pazakont kanë përfshirë disa zona pijore në shtetin federal të Amazonës. Në emisferën jugore aktualisht është stina e dimrit dhe shpërthimi zjarreve është diçka e rrallë. Ndryshimet klimatike si pasojë ngrohjes globale po e bëjnë gjithnjë e më të thatë edhe stinën e dimrit, duke favorizuar zjarret. Mbi 100.000 vizitor ka numruar këtë vit Përmeti, një nga qytetet më të kërkuar të juglindjes e vetëm për shqiptarët, por edhe për turistët e huaj. Në çdo fshat gjen nga një bujtin ku më të frekuentuara janë banjat termale të bënjës, por edhe lumi i vjosës. Në qytetin që i ka të gjitha përveç shtetit, po flasim për Përmetin, i cili preferohet nga vizitorët në çdo stin. Qyteti i Përmetit po njeh çdo ditë më tepër rritje të numrit të vizitorëve. Ndërkohë turistët kanë kaluar shifrën e mbi 100.000. Turistët nga e gjithë bota zgjedhin dhe qytetin e Përmetit si një ndër destinacionet e tyre të preferuara. Njihet si qyteti luleve i banjave të bënjës, por së fundmi edhe si qyteti në këmbët e cilit kalon lumi fundit të egër i Europës, Vjosa, i cili u shpall park kombëtar në mars të 2023-shit. Numri i turistëve ka shtuar edhe numrin e hapësirave akomoduese. Çdo fshat ka një bujtin dhe numri i tyre po vjen në rritje. Çdo fshat në rrethin e Përmetit tashmë ka nga një bujtin, që do të thotë është rritur kërkesat. Edhe në qendrimet në qytetin e Përmetit janë rritur. Përmeti numëron mbi 25 sajte natyrore dhe kulturore, që do të thot brenda një dite ti nuk i bën dot në qytetin e do të thot kanë qëndruar një apo dy net në qytetin e Përmetit. Fluksin dhe rritjen e vizitorëve tregojnë edhe bujtinat, të cilat thonë se deri në shtator janë të rezervuara. Unë jam i kënaqur. I kënaqur se tërë gushtin unë kam të zënë. Edhe në shtator, gjysmën e shtatorit. I kthyer nga emigracioni, Irakli Kaso thotë se shumë i kënaqur për investimin që ka bërë në vendin e tij. Dhe doja me çdo kusht që unë të kthesha këtu. Fëmijët e mi nuk donin, edhe gruaja s'do ndo. Po unë bëra çështë mundur që të ktheja. Në Vjosë, ata që duan sportet ujore mund të shijojnë sportin e rafting dhe njëkohësisht të zbulojnë peizazhet e pashkelura anës tij. Unë kryesisht apeloj në grupin e Kalcyrës, pasi më shoh se kohët e fundit për 4-5 vjetësh është kthyer një nga atraksionet turistore në rrugën e sipër të qytetit Vjosa. Të pasionuar pas natyrës, traditës, historisë dhe kulturës, veç vizitorëve vendas, turistët në Përmet janë nga gjithë bota. Plazhi i Durrësit ishte i tejmbushur këtë fundjavë, ishin të shumtë ata që kërkuan të largohen në vapës përvluese në ujrat e Adriatikut. Temperaturat e larta që kanë shoqëruar qytetin e Durrësit këtë fundjavë kanë bërë që qindra mijëra pushues vendas dhe të huaj të dynden drejt bregdetit të Durrësit për të kaluar ditët e nxehta në rrezet e diellit dhe ujin e freskët të detit. Kjo është pamja këtë fundjavë në qytetin bregdetar. Pushues të shumë po shijojnë diellin dhe detin. Shumica prej tyre vlerësojnë pastërtinë dhe qetësinë që ofron ky sezon. Shumë i mirë ujë. Qetësia është, mirë është. Durrësi është më i qetë, domethënë, edhe çmimet i kanë lirë. Vitin e kaluar Durrësi u rendit si qyteti më i vizituar gjatë verës. Këtë vit pritshmëritë janë shumë më të larta dhe autoritetet raportojnë se deri tani qyteti ka pritur mbi 1 milion turist vendas dhe të huaj. Kalaja e Elbasanit është një atraksion për turistët e huaj. Ata thonë se u pëlqen ushqimi, por edhe mikpritja e banorëve. Jo vetëm për kryeqytetin dhe qytetet bregdetare, por turistët e huaj kanë kuriozitet të vizitojnë dhe qytetet të tjera që kanë histori dhe tradita, një prej të cilëve edhe Elbasani. Më të frekuentuara në qytetin e Elbasanit ka qenë qendra historike e këtij qyteti, Kalaja, Bazilika dhe Muzeu Etnografik. Italiani. Komësitë e turistëve që vizitojnë Elbasanin janë të shumëllojshme, por kamera e televizionit Klan ka bashkëbiseduar mes të tjerësh me një çift nga Spanja, që e vizitojnë Shqipërinë për të tretin vit radhazi dhe premtojnë
besojnë se do kthehen sërish. Berat, Fier, Sarandë, Krugja, Tirana, es de Thërçajm. Është era e tretë që vim këtu. Ajo që pëlqejnë në Shqipëri janë ushqimi dhe mikpritja, ndërsa ajo që nuk ju pëlqen është mënyra se si shqiptarët e japin makinës. The drive. Ajo që s'na pëlqen janë shoferët, janë shumë të këqinj. Ajo që vetë banorët e Elbasanit sugjerojnë në mënyrë që kalaja e qytetit ketë më shumë interes për të vizituar nga të huaj dhe vendas, është restaurimi. Kalaja e Elbasanit është ndërtuar në kohën e perandorisë romake dhe brenda saj ndodhen dhe shumë objekte të tjera historike, si kulla e Sahatit, Amami Grave, Xhamia e Mbretit dhe kisha e Shënmërisë. Ndërka që gazeta e njohur britanike The Sun ka kushtuar vëmendje turizmit shqiptar duke e quajtur vendin ton një kënd të pasbuluar të Mesdheut. Mos e quani Shqipërinë, Greqia e Re apo Maldivet e Lira, via e saj bregdetare është plot me surpriza dhe shtigjet e barinjve që kanë një pamje përallore janë pikërisht në zemrës të saj. Kështu nis një reportazh i gjatë i prestigjioses britanike The Times, që sjell rrëfimin e një udhëtimi të bërë në këmbë në bregdetin e jugut nga Llogaraja deri në Sarandë. Gazetarja britanike Mariana Hunt thotë se kostot e pushimeve në Shqipëri janë shumë të ulta se diçka e krahasueshme në Greqi. Bregdeti i Jonit shfaqet për turistët e huaj fal fshatrave të përsosur si Ksamili, të cilët kanë plazhe të bardha të pacënuara, aq sa janë krahasuar në Instagram me emrin Maldivet e Europës. Megjithatë, The Times nënvizon se në bregdetin shqiptar nuk ka vetëm det dhe rër, por edhe një natyrë të pacënuar dhe trashëgimi historike magjepse. Për udhëtarët e shtigjeve ofrojnë gujta të posaçme duke bërë mjaft të lehtë udhëtimin. Gazetarja britanike përshkruan natyrën unike të fshatrave të jugut, por edhe mikpritjen e njerëzve për çdo të huaj që kalon. Të veçanta për ta mbeten edhe ushqime tradicionale. Një peizazh kaq i thyer aq afër plazheve ndihej shumë ndryshe nga ajo që kisha përjetuar në pjesë të tjera të Mesdheut, e mbyll rrëfimin e saj gazetarja Mariana Hunt, duke nënvizuar se eksperjenca të tilla nuk mund t'i përshkruaj asnjë foto në Instagram. Ashtu si në të gjithë Europën, edhe në Shqipëri kjo verë shënoi një rritje të ndjeshme të infeksioneve respiratore që janë të zakonshme për dimrin. Mjekët thonë se në 90% të rasteve të prekurit janë me COVID, por që e kalojnë me simptomat lehta. Vera ka sjell një rritje të infeksioneve respiratore. Sipas mjekëve, në 90% të rasteve infeksionet respiratore në Shqipëri janë COVID, ndryshe nga një vit më parë. Megjithatë, simptomat janë të lehta. Ditët e fundit vjet re një shtim i fluksit të pacientëve. Disa prej tyre paraqiten me simptoma me prekje të traktit të sipërm respirator, siç janë temperaturë, koll, e thatë, djegje fyti, kurse disa të tjerë me simptoma të traktit gastrointestinal. Ajo që vjet re është një rritje numrit të pacientëve që rezultojnë COVID pozitiv. Për shkak të mbivendosjes së simptomave, mjekët thonë se në shumicën e rasteve pacientët e ngatrojnë me një virus të thjeshtë. Me simptoma të lehta, siç janë temperatura, djegja e fytit, koll e thatë, djersitje e shtuar dhe dhimbje muskulare. Këto shenja zgjasin 4 deri në 5 ditë. Pak ditë më parë edhe OBSH deklaroi rritje të rasteve me COVID në të gjithë botën. Në Europë 20% e testeve rezultojnë pozitiv. Shkallë të tillë të lartë të qarkullimit të infeksioneve në muajt e verës janë atipike për viruset e frymarrjes, të cilat priren të përhapen kryesisht në temperatura të ftohta. Këtë vit në Shqipëri edhe infeksionet respiratore janë paraqitur 20 deri në 30% më të larta në krahasim me një vit më parë. Një konflikt mes tre vëllezërve në Hamallaj të Durrësit ka degeneruar deri në përdorimin e thikës dhe përpasoi njëri ka mbetur i plagosur në dorë. Ka qenë ndërhyrja e policisë së Durrësit që ka shuar konfliktin duke arrestuar Luan, Andrea dhe Ylli Përkeqin, të cilët u përplasën për motive të dobta. Pas arrestimit të tyre, policia gjeti në banesën e njërit prej vëllezërve dy pistoleta, 4 karikatorë, një silenciator të pamontuar dhe fishek luftarak. Dy të rinjtë të identifikuar si Erjon Berisha dhe Petrit Neziri, përkatësisht 32 dhe 24 vjeçë janë arrestuar nga policia e Lezhës. Ata dyshohet se gjatë mbrëmjes së kaluar kanë qelluar me pistolet sportive në ajër duke terrorizuar banorët e lagjes Skënderbeg. Kanë qenë qytetarët ata që kanë njoftuar policinë e cila vuri në pranga dy të rinjtë dhe sekuestroi pistoletën. Krahas arrestimit të tyre, uniformat blu kanë vënë në hetim një tjetër person që rezulton të jetë pronari makinës që lëviznin dy të arrestuarit teksa qellonin në ajër.
Do të shkojmë në Kosovë, atje ku analistët duken të ndarë përsa i përket hapjes urës e ibrit, por ata theksojnë se mos miratimi nga anë ndërkombëtarve për këtë akt të qeverisë Kurti çon në bllokimin e procesit të integrimit europian të Kosovës. Ndonë se urat janë simbol i bashkimit, ura e ibrit vazhdon të jetë simbol i ndarjes që nga pas lufta ndërmjet Mitrovicës së Veriut dhe asaj të Jugut, konkretisht ndarjes së shqiptarëve dhe serbëve në këtë pjesë të Kosovës. Madje kjo urë është bërë mollëshere edhe në raportet e qeverisë së Kosovës me faktorin ndërkombëtar. Parlamentimi i Bashkimit Evropian për masa të reja ndaj Kosovës për analistët nuk kupton se Kosova duhet t'i thotë lam të mirë antarësimit në Bashkimin Evropian. Nuk na duan fitoret e Pirës. Nëse vazhdojmë me sanksione, nuk është do të na mbysin, por esenca është që Kosova mund të harrojë antarësimin në BE. Ish konsulli i përgjithshëm i Kosovës në Kanada thotë se veprimet e njëanshme të qeverisë mund ta përkeqësojnë situatën deri në pikën që të mos ketë kthim. Nëse ne vazhdojmë me këtë çështje, ne vetëm jemi duke e thelluar hendekun, nuk jemi duke i integruar serbët, jemi duke bërë kësi spektakle elektorale. Por ndryshe mendon analisti tjetër Nezhmedin Spahiu. Është më vend, prandaj e përkra dhe ura duhet të hapet sa më parë. Parlamentimin e Brukselit për masa të reja ndëshkimore qeveria e Kosovës e sheh jo si zgjidhje pasi sipas tyre koha ka dëshmuar se janë të padrejta. Afro 100 palestinez humbën jetën dhe dhjetra të tjerë u plagosën nga një sulm ajror i ushtrisë izraelite në Gaza. Tel Avivi tha se goditi një bazë të ekstremistëve të Hamasit, ndërsa sipas palestinezëve ndërtesa ishte një shkollë që strehonte të shpërngulurit e luftës. Pakor pasi shpresat për një armpushim në ripin e Gazës u ngjallën pasi Izraeli pranoi propozimin për pjesëmarrje në negociatat urgjente të ndërmjetësuara nga Shtetet e Bashkuara, Egjipti dhe Katari, optimizmi zbehet sërish. Një sulm me raketa e ushtrisë izraelite në ndërtesën e një shkolle shkaktoi masakër në qytetin e Gazës. Rreth 100 persona humbën jetën dhe dhjetra të tjerë u plagosën në sulmin që ndodhi në orët e para të kësaj të shtune. Zyrtarët e Hamasit thanë se ndërtesa e goditur shërbente si stre për dhjetra familje të shpërngulura nga banesat e tyre nga zonat e tjera të rripit Gazës për të shpëtuar luftës së nisur më 7 tetor të vitit kaluar. Sulmi ndodhi teksa në ndërtesë zhvillohej i falja e agimit për besimtarët musliman. Ushtria izraelite tha se shkolla shërbente edhe si një bazë e fshehtë e militantëve të Hamasit, nga jepeshin komanda për operacionet e grupeve të zonës. Sipas zëdhënësve të ushtrisë së Tel Avivit, 20 militantë ekstremistë u vranë gjatë këtij sulmi. Kjo është masakra më e rëndë mes palestinezëve që pas vrasjes së liderit politik të Hamasit Ismail Haniye në Teheran, akt për të cilin Irani është betuar se do të hakmerret me sulme ndaj Izraelit. Në piramidën e Tiranës është hapur nga bashkia një kamp veror digital. Kryebashkiaku Erion Velia e pa nga afër projektin duke u shprehur se synimi është që të rinj të aftësohen për ato që njihen si punët e të ardhmes. Për të gjithë të rinjtë të cilët duan të aftësojnë drejt punëve të së ardhmes, Bashkia e Tiranës në bashkëpunim me ambasadën franceze ka hapur kampin veror digital tek piramida. Kryeu i Bashkisë së Tiranës Erion Velia e cilësoi projektin si një mundësi fantastike për të rinjtë e kryeqytetit. Për socializimin mes tyre, por kryesisht në aftësimin në tregun e punës. Regjistroni fëmijët tek tu mos sapo të ktheheni nga pushimet, që të sigurohemi që çunat dhe gocat e Tiranës marrin aftësimin më shembullor për punët e të ardhmes. Velia e bëri të ditur se Këshilli Bashkiak ka votuar projektin Ecole 42, një shkollë fokusuar për të rinjtë moshës nga 18 deri në 22 vjeç, e përqendruar tek digitalizimi. Në çdo segment të jetës, ne të sigurohemi që Bashkia e Tiranës dhe gjithë kjo energji fantastike për punët e të ardhmes të jetë prezente. Ne të sigurohemi që nga 20.000 fëmijë që patëm pilotimin e mikrofolisë, ne të shkojmë deri në 200.000. Projekti Mikrofolie ka si aktivitet kryesor muzeun e tij digital, duke mbledhur disa mira vepra arti nga shumë institucione dhe muze. Kjo galeri arti digjitale është një përvojë kulturore origjinale që inkurajon kuriozitetin. Në teatrin Aleksandër Mojsiu të Durrësit u mbajt një koncert i veçantë ku performuan artistë nga 17 vende të botës. Për publikun shfaqe dha edhe orkestra e të rinjve të Ballkanit perëndimor. ...66 artistë nga 17 vende të ndryshme të botës debutuan në një koncert në teatrin Aleksandër Mojsiu në Durrës, ku interpretuan vepra të njohura klasike dhe versionet të reja të këngëve pop dhe rock.
Orkestra e të rinjve të Ballkanit Perëndimor, në drejtimin artistik dhe dirigjimin e Desar Sulejmanit, u rikthye për të dytin vit radhazi në këtë qytet, duke synuar të kthehet në një traditë. Sjellim energjinë tonë, sjellim bukurinë e këtij projekti, i cili mbledh 66 muzikantë të rinj nga 17 vende evropiane. Sipas drejtuesit artistik, Desar Sulejmani, ky vit dallonte nga i mëparshmi për shkak të ndërthurjes së rrymave muzikore, duke kombinuar elementë të muzikës klasike dhe asaj moderne. Ne i kemi sjellë një frymë të re në një orkestër siç është kjo e madhe. Qëllimi i kryesor i kësaj orkestre është të bashkojë instrumentistë të rinj më të mirë, veçanërisht nga Ballkani Perëndimor, por edhe nga shtete të tjera evropiane. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion Lajmesh. Bashkëmiru pafshim.